Për të shkuar në pjesën tjetër të qytetit, Plerim Berisha nga Fush Kosova detyrohet që çdo ditë të rrezikoj jetën duke kaluar mbi hekurudha. Por ai thotë se zgjidhje tjetër nuk ka, pasi aty nuk ekziston një rrugë e destinuar për këmbësor. Kalojmë çdo ditë, por kemi probleme ball, se veshin edhe vat kanë rregullu, po e kanë lënë pak si keq. E pautë edhe vetë me fëmijë, që shkem, në nëzika për të cimë sene. Po kalen edhe treni, bilit e këshim bu në ajë ura, në ajë sen, këshim ujtë me ka për të cimë alet e këshim bos. E një banor tjetër, thotë se rruga cila e lidhë, atë me pjesën tjetër është shumë largë. Të shinë atë me të rëpu, të ashtë shkujmë që tje largë, dhe të më shku 2 km, ja 3 km, dhe të më shku të thëmi së që 3-4 km, se sunen zana pësimin. Por si pas zyrtareve komunal të Fush Kosovës, pak me larg stacionit ekziston edhe nën kalimi, por sa i nuk shfrytëzohet nga qytetarët. Sa i përket banorëve, se cilët e shfrytëzojnë pjesën stacionit e kurozorë, duke kalu, do të gjitha ta komësorë që e kaluin atë pjesë, sigurisht se është në autoritetin e tyre, do është qështje tyre, e zgjerje e tyre, por që komuna ka bërë një zgjidhje për ta, sepse është ta nën kalimit, do të pak për të arku kalot ajo është pjesa në kalimit, për vetura apo për komësot. Edhe në infrakost, thonë se ekziston vend kalimi afër stacionit e korodhor, i cili mund të shfrytëzohet për makina, por edhe për këmësor. Në një përgjigje me shkrim thuhet se nën kalimi në stacion është i ndaluar për qytetarët dhe mund të shfrytëzohet vetëm për udhëtar. Nga Infrakos bënd të ditur se janë duku zhvilluar punimet për rehabilitim të linjës 10 të hekurudhës, ku do të rinovohen edhe stacionet, nën kalimet dhe vend kalimet në nivel hekurudhor.